Mbrëm në rrugën vëlezërit Miladinovi në Tetov, zyrtar policor të sektorit për pun të brëndsh Tetov, kam privuar 20 vjeqarit me inicialet më më nga Tetova, pasi që gjatë kontrolit të kryer në vetur të tipit se ati biza me targa të gostivarit, të cilin e ka drejtuar personi me inicialet më më, dhe në të cilin transportoheshin edhe tre personat të tjerë, është gjetur marjuanë. Personi me inicialet MM nuk është ndaluar në shenjën e dhënë nga efektivët e policisë dhe ka tentuar të arratiset me veturën e tij, por për një kohë të shkurtër është kapur. Pas bardhjes dhe dokumentimit të plotë të çështjes, do të, të përgatitet para shtresa për përkatëse sipas neni 215 të Kodit Penal. Brëm rrethorës 23, në hyrje të fshatit Saracin të Tetovës, zyrtarët policor të sektorit për punë të brëndshme Tetovë, kam privuar nga liria personat me inicialet DC 22 vjeqar dhe DT 30 vjeqar nga kjë fshat, të cilët gjatë kontrolit të automjetit të tipit golf me targat të Tetovës, është gjetër Marjuan. Ty personat janë daluar në stacionin policor të Tetovës për procedurë të mëtetishme, dërsa automjetit tyrë është konfiskuar me vërtetim për kundravajtjen në bastë të neni 216 paragrafi 10 i i gjithë për automjete, i cili nuk ishte i registruar për më shumë se 6 muaj. Pas dokumentimit e rasti, do të përgatitem për ashtresat përkatese. Punojësit policorë të sektorit për punë të brëndshme të tofë, departamenti punëve të brëndshme Gostivar, dje thores 2 e minuta, kanë arrestuar 36 vjeqari me inicialet lëshën nga Gostivari, i cili një orë më parë në shtëpinë e ti familjare, kishtë të sëlmuar fizikisht gruan e ti 33 vjeqare. I njëjtë është ndaluar në stacionin policorë Gostivar dhe pas dokumentimit të rastit, kundërti do të, të përgatitet për ashtresa përkatëse. Djerë e thorës 16, në rrugën e i lindenit në Gostivar, zyrtar policor të sektorit për pun të brëndshme të tov, Departamenti Punve të Brëndshme Gostivar, kam privuar nga liria personu i me inicialet shëfë nga që grani Gostivarit për shkak të dyshimeve se gjatë viti të kaluar dhe këti viti në Gostivar ka kryer djetra vjedje dhe vjedje të rënda dhe për ti janë konfiskuar disa sende me origin nga këto vjedje. Shëfë është ndaluar në stacionin policor të Gostivarit dhe rasti është duke usbardur dhe dokumentuar.